Ai që është përndau rëfimin thuaj se të plot të vrasësit më fam keshë të viteve të fundit në prokurorin speciale Nureddin Dumanit ja ka arritur qëllimit që të marrë vëmëndjen e dur. Pre një jave edhe pse Shqipria është në kulmin e zhvillimeve politike, publiku është ingulitur pas romanit Kriminal Dumani që ngjan mjaftueshmërisht me novelat e firmave të mdhenjë të zhanrit noir George Simenon, Agatha Christie apo edhe mjeshtrit Sherlock Holmes, Sir Arthur Conan Doyle. Kemi dëgjuar lahtari drithëruese të instikteve më të ulta njerëzore, që nga vrasjet më makabre me gjak të ftohtë të shoqëruar me një suspans që ka mbajtur audiencën në seritë e kësaj telenovele kriminale. Por a ka arritur ky roman kriminal të shndërrohet siç edhe duhet të jetë në një material të qartë detektiv, i mbushur me prova për të gozhduar bandat më të mëdha kriminale të Shqipërisë që përmenden në të? Faktor se fillimisht elitën kriminale të vendit që përmendet në materialin e spakut ne e kemi jashtë, por gjithsesi prokuroria bashkë me gjykatën ka ndërmarr aktet ligjore për t'i gozhduar në qelitë e burgut. Një rrëfim i penduarit apo dëshmitarit të drejtësisë ka sjell në fund të shekullit të shkuar sukses në kapjen dhe dënimin e grupeve më të rrezikshme të fuqishme kriminale në botë. Por ajo përvojë ka treguar se jo gjithmonë të penduarit kanë sjell rezultate të pritshme. Me rastin e të penduarit kryesor të procesit ndaj Cosa Nostra Siciliane, Tomaso Bushetës, gjykatësi Giovanni Falcone, i cili sot ka privetorin e vrasjes në një atentat makabër, i kishte qepur të gjitha letrat e tjera, i duhej një dëshmi për të plotësuar puzzle-in final për të gozhduar kupolën mafioze, që nga aparat që lëviznin në banka, skemat e tenderve publik dhe të pastrimit, por edhe prova shkencore për krimet e tyre. Ndërkaq ka pasur raste të tjera kur të penduar mafioz që janë dorëzuar shtetit e që kanë rrëfyer për ngjarje të bujshme rezultuan trillime. Baldassare Di Maggio, një killer mafioz nga rrethinat e Corleones që ka shërbyer edhe si shoferi Totorinës, ishte i penduari që ndihmoi policinë në arrestimin e kreut të kupolës së Cosa Nostrës. Ai gjithashtu rrëfeu para prokurorëve të Palermos e kryeministri i Italisë Giulio Andreotti e ka takuar rinën disa herë, madje ato janë puthur me njëri tjetrin. Akuzë që e baltosi Andreotin më shumë se akuzat që rëndonin mbi politikanin protagonist të Italisë gjatë kohës së luftës së ftohtë. Por në fund deklarimet e Di Maggios rezultuan një trillim dhe të pavërteta. Të gjitha shkallët e gjyqësorit që gjykuan çështjen theksuan se kjo deklarat nuk është e vërtetë. Ndërkaq Gaspare Mutolo dhe Giuseppe Marchese, dy killer të rinës që u penduan, akuzuan shefin e policisë dhe të shërbimeve sekrete të Sicilis Bruno Contradën si mafioz. Contrada u arrestua ndej një gjatë në burg, por gjykata vendosi në fund se dy të penduarit gënyen. Contrada u sëmur me kancer, çka shkaktoi një diskutim të gjatë publik në marrjen parasysh të të penduarve. E kështu ka qenë vetë dia italiane, por edhe prokuroritë antimafia të Palermos dhe Napolis, të cilat kanë rishikuar procedimin e tyre nëpërmjet të penduarve. Një i penduar përgjithsisht është një person i cili ka pranuar bashkëpunimin si të vetmen rrugë që i ka mbetur pas maleve të krimeve. Nëse do të qëndrojë lirë, do të vritet nga armiqtë, jo vetëm ai, por edhe familjarët dhe miqtë e tij. Nëse do të akuzohet normalisht, do ta kalojë gjithë jetën në burg. Bashkëpunimi me drejtësinë i jep të penduarit një mundësi për të mos qëndruar gjithë jetën në burg, si dhe të shpëtojë familjarët duke i strehuar në vend të sigurt. I penduari është praktik që e përdori në SBA në Itali sidomos, por edhe në vende të tjera, ndërkaq policitë dhe drejtësitë europiane përdorin të ashtu quajturin dëshmitar i mbrojtur, i cili është përgjithsisht një shtetas që ka dieni për krimet, por jo i zhytur në krime, siç janë përgjithsisht të penduarit. Por a thot të vërtetën Nureddin Dumani për të gjitha çfarë është shprehur në romanin kriminal që ka qëndisur para prokurorëve, spaku i takon që të mbrojë akuzën e tij duke mos lënë që rrëfimi të rezultojë një tullumbacë që shfryhet rrugës, pasi nuk është thjesht besueshmëria e një institucioni shumë të rëndësishëm të drejtësisë së re, por edhe reputacioni të penduarve në të ardhmen. Në të shkuarën, të penduarit janë keq përdorur vetëm për të thënë gjëra që më pas nuk kanë rezultuar efektive. Vërtet është pashekurave Aldo Bare, i cili prej 2005-s është në burg, por banda e Lushnjës nuk ka pushuar së funksionuari asnjë ditë, duke i ruajtur të gjitha asetet në qytet dhe në lagunën e Karavastas. Madje duke kujtuar se është e fortë me antëvrasjeve të tmerrshme që kryen në Lushnjë të paktën çdo 6 muaj. Lul Berisha dhe Indrit Dokle vërtet që u prangosën pas rrëfimit të penduarit Adriatic Coli, por sot e kësaj dite dy kapot e bandave të Durrësit jetojnë jashtë në zona rezidenciale me lidhje të forta në politikë dhe mes luksit e pasurisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.